Mesnata njëdhjetorit do të vinte eftohet dhe errët për çiftin e moshuar Sefa, banues në fshatin Bërxull të bashkisë Suvorës. Reshjet e shiu të shoqëruara edhe me erë të fort, do të shemnin pjesërisht shtëpinë e vjetër dhe të vogël anës rrugës, duke rrezikuar të zërë brenda. Jeta nuk është treguar bujare me ta, të cilët përveç se kanë tre djeme probleme mendore, për nga mjerimi, janë personazhe të denjë për poemat e Migjenit. Kjo është dhoma e gjumit e familjes Sefa. Si që shikoni, në këto kushte skandaloze, është kadendisur kjo banesë pas përmbytjes, pamjet që ne shohim janë vërtet të trishta dhe nuk kanë nevojë për shumë fjalë. Me frikën se nga momenti në moment, gurët dhe tjegullat mund të na tradhëtojnë, futemi brenda dhe rrëz një xhaku të improvizuar gjem Kadri Sefën, i cili lodhur nga hadhet dhe mosha, ngroh duart e kërrusura buzjarrit të oxhakut, që është e vetmja flak shpresë në këto net të gjata dhjetori. Vallaj, më shumë rrit bajum gjithë natën. S'mse gjumi. Unë gjenë qudre, se më bëjnë se gjumë. Ra, ja, ra, i pjesë të ke balësaj. Ja, gjithë natën, tu këta e këshu në. Kurse të nxjerrë ato, të pësënjë këne ma tanë që këto, të përshirë. Në një divan të lagur e të ftohtë, pranë ti që ndronë bashkëshortja, Nete Sefa, e cila mes qatis që futë gjithë shka brenda dhe dyshe mes në baltë, është e pa fuqishme të ndihet apo të silet si një shtëpijake. Këna për zgëto më gazë, për më zemë dhe këna shtu në, dhe dy të ullë të dhe të nxjerrë më zemë. Së kini pës gëtu më gaz, gaz jam më rohë se s'kishtë në lek më e mush, anë që shtu kini një lë të shtu. Që mojë më atë, t'janë 68.000 lek mojë më gjësej. Që të bësh më ata, i 120.000 lek e ka kuj, gjësej, që pension, që të bësh më ata, ka më shku. Ka qenë, po të shtë si rash, kuj shiu. Pa energji elektrike, pa dhomë gjumi, pa guzhine, majrënda, pa dyere dritare, as vetë ata thonë se nuk e kishin pritur këtë dimër, ka që të acartë. Sa vite keni pa energji elektrike? Këtu më, o, ka shumë. Ka shumë vite, nuk që mahë se sa. A në dritë të kuni, jo? Më gjëru, ba ka dy vjetë për tej. Dhe që të dimë të shti. Që më bo? Kërkoni ndimë, kërkoni... Pa! Të patën të ndërtohet një shtëpi... He, që ata e që njështë, sa më fut kapëtejnë. Më së nëhet të shumë gjithë natën. Shpi është kresore është akëta, që jeto. Hë të rri. Ati mi ka i stalë, të rrejnë. Ske ku më nëtë. Hë ka fritë, që. Hë të rrishë. E ndërsa ne largohemi duke u premtuar se do të qojmë sa më largë zërin e tyre. Ata u ngrysën duke ju lutur Zotit që t'u falë të paktën edhe një tjetër mëngjes.